Atëherë, përshëndetje Zoti Balla, Sokol Dema nga Report TV. Në fakt, unë kam dy pyetje. Në ditën e katërt, me sa duket, arresti në shtëpi për Sali Berishën, nëse mund të thuhet në një farë forme, është thyer, duke komunikuar nga dritarja me simpatizantë ti në katin e parë. A ka patur gjatë këtyre ditëve një kontroll nga ana e policisë në banesë, pikërisht për Zotin Berisha, dhe një pyetje tjetër, duke patur parasysh që ju keni qenë ndoshta edhe personi kryesor që ka dërguar apo ka bërë kallëzimet në SPAK në lidhje me dosjen Partizani. Dua të përfshij këtu edhe dosjen e 21 janarit. A ka ndoshta një punë shtesë nga ana juaj apo e policisë shtetit për të sjellë prova të reja për të kërkuar dhe për të gjurmuar, për të shkuar drejt dhënies së drejtësisë për këtë dosje të vjetër? Faleminderit. Atëherë, unë nuk dua kurrësi që kësaj çështje t'i jap çdo lloj perceptimi apo ngjyrimi politik. Por ne të gjitha rastet janë raste që këta persona i kanë me drejtsinë. Pavarësisht faktit që në rastin e personit që u flisni, është një kallëzim i bërë nga ana ime në cilësinë e deputetit, por edhe në cilësinë e një qytetari, të njohur me një element, një vepër penale. E kam ndjekur atë çështje prej shumë vitesh, që kur gatuhej ajo formë privatizimi dhe pastaj të gjitha vepra penale që kam pasuar, vazhdoj të mbetem i bindur që rasti për realizimit kompleksit Partizani është një rast tipik, sin librat e kriminalistikës, që një pjesë për jush kanë studiuar, të korrupsionit. Dhe, por nuk duhet hyrë në asnjë lloj komenti sa i përket dhe ju e keni parë. Sot në Shqipëri përballen dy botë. Keni Partinë Socialiste, grupin e saj parlamentar, që nuk bën asnjëherë asnjë koment, por asnjë akuzë që ngrihet ndaj njërit prej nesh. Besoj që bëjmë dakord, keni dëgjuar ndonjëherë një deputet, një ministër, një përfaqësues Partisë Socialiste të komentojë një vendim të prokurorisë apo një vendim të gjykatës lidhur me një rast vetëm. Dhe ndërkohë keni edhe këtë rastin tjetër që besoj që e dini fare mirë, sikurse unë e thash që ju lexoni çdo ditë ato vendimet që bëhen publike për shkak të avokatëve, dhe besoj që e kuptoni qartë që është një korrupsion i pastër. Një funksionar publik përdor firmën, përdor pozicionin e tij, përdor dhe funksionarët e tij brenda ndërtesës për përfitime të palishme apo për lehtësim procedurës, se këta po i lehtësohet procedurën, edhe ajo është ushtrimi ndikimit të palishëm, po ashtu është një vepër tjetër penale, por tu është korrupsion, sepse në fund fundit janë krijuar miliona pasuri. Lidhur me pyetjen tuaj të parë, dua që të them se kam dëgjuar shumë interpretime nga mediat. Kodi i procedurës penale neni 237.4 është shumë i qartë për mënyrën e zbatimit të arrestit në shtëpi. Pra, kodi procedurës thot, gjatë arrestit në shtëpi, ke të gjitha ndalimet që ke dhe gjatë arrestit me burgë. Ky është kodi. Nuk e kam shkruar unë, nuk e ka shkruar as zotëria, por e kam votuar dhe zotëria. Dhe këtu është ndarja dy botëve, sa i respekton ligjin. Kështu që nuk do hyrë në asnjë koment, dhe po ashtu du t'ju them që nuk kam pasur asnjë kontakt me policinë e shtetit, sa i përket detyrës që ka policia e shtetit, që shtetasi në fjalë të trajtohet një lloj
si çdo shtet as tjetër në këtë vend. Dhe policia ka të përcaktuar nga urdhri i dy prokurorëve se si e ushtron kontrollin në zbatimin e këtij vendimi. Dhe pastaj është natyrshëm që policia referon tek prokurorët të gjitha konstatimet që ata bëjnë gjatë zbatimit të këtij vendimi të gjykatës dhe të urdhrit që ka nxjerr prokuroria për rastin. Është e papranueshme, por megjithatë besoj që i takon institucionet tjera që të bëjnë komende mbi këtë, jo ministrit të brendshëm. Sa i përket 21 janarit, po është vërtet që edhe në rastin e 20 janarit, në mos gaboj, në 21 mars 2011, unë kam depozituar një kallëzim penal në emër të grupit parlamentar të Partisë Socialiste, me të gjitha le themi informacionet dhe gjitha gjetjet që ne si palje dëmtuar kemi pasur në atë moment, por sot jemi në kushtet tërsisht të reja të krijuara pas një vendimi do të quaj unë shterues të gjykatës europiane të drejtat njeriut. Unë kam lexuar disa herë, mund t'ju them, atë vendim. Mund të ndaj me ju informacionin që në dritën e këtij vendimi edhe policia e shtetit ka le të themi identifikuar detyrat që kanë dalë lidhur me plot çështje që janë atë vendim, që lidhen me hetimin e veprimeve të autoriteteve ekzekutive me njëherë pas ngjarjes, por dhe me ato që ka qenë elementi kryesor, zinxhirin komandues që çoi në atë tragjedi, në atë vrasje shtetërore. Kështu që në këtë kënd vështrim është në detyrën e të gjitha institucioneve shtetërore dhe agjensive, policia e shtetit, prokuroria e Tiranës, e cila sot ka në administrim dosjen për shkak se vrasja e dy prej katër personave që kanë humbur jetën është konsideruar si vrasje pa autor, dhe ju e dini që për vrasje pa autor nuk ka dosja, nuk mbyllet dhe nuk ka asnjë parashkrim, dhe unë mendoj që prokuroria i ka të gjitha mundësitë që të vijoj duke përkthyer, transpozuar vendimin e gjykatës, i cili është i detyrueshëm, mos harroni këtë. Vendimi i gjykatës europiane deri në nuk është sugjerues, është urdhërues që të gjitha gjetjet, dhe nëse doni ne kemi përkthyer, e kemi gati, mund t'u avem dhe ju në dispozicion me gjitha konkluzionet, dhe nuk po hy të bëj një prezantim të vendimit se ka bërë gjykata më së miri, për të bërë të gjithë hetimin e plot, ku gjykata e vendos teksin edhe njëherë, tek gjithë pjesa e zinxhirit komandues dhe pastaj gjithë pjesa tjetër që lidhet me hapat që ndërmorën organet shtetërore për të penguar drejtsinë, për të penguar hetimin dhe gjithë çështjet e tjera. Kështu që në këtë kënd vështrim, unë mendoj që vendimi i gjykatës europiane të drejtë njerëzit ka hapur një mundësi të re dhe që duhet të shkohet deri në fund. Policia e shtetit po bën pjesën e vet, që lidhen edhe me ekzaminime. Pas dy ditësh do të niset në Itali për ekspertim, predha dhe elementë të tjerë pa hyrë për të respektuar sekretin e dimor, në mënyrë që të konkludohet edhe përsa i përket elementëve forensik dhe elementëve të tjerë në gjatë hetimit të kësaj çështje, por shumë e rëndësishme është edhe njëherë atë që ka thënë gjykata, dhe që këtë tutje nuk do të ketë më asnjë le të themi hapësirë manovrimi, asnjë institucion lizbatues, por edhe prokuroria dhe gjykata, sepse në fund fundit e thash gjykata europiane
ka dhënë një vendim për cilin ne jemi detyruar ta zbatojmë. Përtej, le themi, emocioneve që mund të kemi secili prej nesh, dhe unë këtu flas si ministri brendshëm, nuk flas si Taulant Balla, një prej protestuesve të 21 janarit 2011.